Drejtori shqiptar për datën 8 mars 2025 parashikoi të përshkohet nga një mod i qëndrueshëm. Sipas parashikimeve pritet një ditë me kthjellime dhe orë me diell. Temperatura minimale parashikohet të jetë 1 gradë Celsius dhe temperatura maksimale parashikohet të jetë 19 gradë Celsius. Era pritet të fryjë me drejtim nga jugperëndimi me një shpejtësi maksimale e cila do të arrijë deri në 8 metër për sekond, çka do të bëjë të krijojë dallgëzime 2 deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 7 deri në 18 gradë Celsius, Kukës 4 deri në 17 gradë, Peshkopi 4 deri në 17 gradë Celsius, Tiranë 8 deri në 18 gradë, Durrës 7 deri në 15 gradë Celsius, Kavaj 7 deri në 16 gradë, Elbasan 6 deri në 19 gradë Celsius, Berat 7 deri në 18 gradë, Korç 1 deri në 16 gradë Celsius, Vlorë 6 deri në 17 gradë, Gjirokastër 4 deri në 15 gradë, Sarandë 8 deri në 15 gradë Celsius,